shpirti është një prej mrekullive të Zotit që gjendet në mesin ton, në mënyrë që njeriu domethënë të kuptojë se është i dobët për të arritur shumë gjëra. Ose është i limituar në farë mënyrë. Është i limituar. Kështu që mosdhënia e një përgjigje të saktë fikse për shpirtin e bën njeriu që të kuptojë se nëse ti o njeri, domethënë për shpirtin nuk gjen dot një përgjigje fikse, atëherë mos kërko që Zotin ta shohësh apo mos kërko që jo po sikur ta kishim parë ti etj. Ti shpirtin nuk e percepton dot, nuk e koncepton dot. Dritën e diellit ti me sy nuk e sheh dot, domethënë jo më tani të merresh me çështjet e Zotit apo me çështjet e botës metafizike. Gjëra të cilat Zoti për urtësi. Po, bukur e tha drejtën e diellit, nuk e shkel. Domethënë Zoti i ka lënë të fshehura në mënyrë që njeriu të kuptojë se janë shumë gjëra ndoshta prej krijesave ne nuk mund t'i perceptojmë dot, e jo më njeriu të mundohet të perceptojë botën metafizike apo të perceptojë Zotin e kështu me radhë. Për të ardhur tek shpirti, faktikisht shpirti është lënda e jetës. Lënda e jetës. Ka shpirt, do të thotë se ka jetë. S'ka shpirt, do të thotë se nuk ka jetë. Për këtë arsye, unë për shemb kam hasur në shumë përkufizime që kanë bërë psikolog, sociolog, antropolog të njohur botror, domethënë kur flasin për njeriun, thonë është një qenie dyzuar mes trupit dhe shpirtit. Pra, koncepti i shpirtit pranohet si fakt, domethënë. Atëherë ose ne për shemb jetën përditshme kur themi dha shpirt, dha shpirt, dha shpirt, dha frymë, pra e hoqi frymën në fundit. Mm-hmm. Pra, lënda e jetës që e mban jetën në njëjtë shpirti i tij. Dhe jo vetëm lënda, po ajo që e bën njeriu, domethënë të shenjtë, është Shpirti ose që e bën njeriu të pranueshëm është shpirti. Që do të thotë, në momentin që njeriu vdes, çfarë bëjnë njerëzit? E largojnë njeriu nga shtëpia. Po si ka mundësi njeriu të largojë babën apo fëmijën nga shtëpia? Ka mbaruar funksioni i tij si jetë, si gjallësi, le të themi. Kështu që shpirti është, domethënë lënda e jetës.